nuk besoj. Ti kol si mendon? Të gjithë ne po hamëcojmë çfarë shtyn, çfarë shtyn Ramën pra Shqipërinë, të themi në këtë veprim kaq irracional, sepse nuk bën sens. Patjetër. Ka pasoj, nuk po flasim për një nismë që patjetër. Tani un hamendja ime është kjo, Serbia po të shikosh të gjithçka ndodh në kuadrin e luftës në Ukrainë, themi një lloj rirështimi të gjitha palve ku Amerika sigurisht është lokomotiva e perëndimit dhe është duke vendosur rregull në perëndim, po vendos disiplinë aty ku ka lëvizje, ku po të shikosh hartën e vendeve që quhen perëndim, në perëndim të Rusisë, pra Ukrainë tatë pjet, dallojnë dy njolla të habitshme që është Bielorusia dhe Serbia, që janë dhe më shumë janë andej se sa këndej. Amerika nuk mund ta pranoj këtë. Do të thënë, është sigurisht Serbia është në presion. Escobar e tha, po kjo është vetëm ajo që shikojmë, sepse ne nuk e dimë çfarë nuk shfaqet, ëh. Patjetër. Tani unë besoj se Amerika, si çdo vend i madh, përdor edhe taktikën e karrotës dhe atë të shkopit. Taktikën e shkopit e pam. E thënë ata, po i thon, mjaft vendos aksione në tjerë. Po ka edhe një taktikë të karrotës. Çfarë është duke ndodhur kjo? Po shikoni, Serbia është i vetmi vend jashtë NATO-s në Ballkan. Është gjithandaj shikoni ku fitë rreth rrotull Serbis, në veri është Kroacia, Hungaria, NATO, në lindje Bullgaria, Rumania, në jug Kosova, se mirë përmjet saj Shqipëria, Maqedonia, Malizi, pra gjithandaj është NATO. Kjo ndodh ushtarakisht, pra ushtarakisht Serbia është rrethuar. Ekonomikisht jo. Ekonomikisht Serbia jep e merr me Rusin, me Kinën, pra ka kanale me cilat ajo lëviz. Dhe këtu, për të qëndruar këtu dhe për të shtuar argumentin, është super e fuqishme në rajon ekonomik. Patjetër, sepse gjatkohë super e fuqishme. Patjetër, sepse përfituesja më e madhe e projekteve në procesin e Berlinit. Sepse ka bër 4 luftra, i ka shfrytzuar vende si Kosova, si Bosnia etj etj, i ka, do të thënë, i ka mjel për 80 vjet që ka pasur në pushtim, gjithë vendet e Jugosllavisë. I ka shkatruar dhe me luftë, nuk ka paguar as reparacione, ka një lloj avantazhi, sigurisht, nuk i kërkon njerëj, thotë hajde pajtojmë ti harrojmë çka ka ndodhur të rrëmujrat që shkaktuam njëri tjetrit, dhe patjetër me këtë avantazh ajo tani po vendos hegemoninë e vet ekonomike ose po synon ta vendos. Tani çështja është që ata që janë ajo dora lart, që themi ne, dikush po i bën shantazh Shqipërisë, po i bën shantazh rreth rrotull gjitha vendeve tjera që të paktën Serbisë vërtet do t'ia ndërpresim ekonominë me Rusinë, me Kinën etj etj. Do kaloj këtej, po të paktën ti lëm hapësirë që ti shesi atë të avantazhin e vet, ta monetizoj ajo, të nxjerr para. Nëse nuk do ta vdesim fare, Serbia është tepër e madhe. Po, nuk e bën dot me procesin e Berlinit, do të thotë Ballkani i hapur patjetër. Procesin e Berlinit nuk e bën dot. Procesi i Berlinit ka ka mjete dhe masa garancish mbrojtje për gjitha vendet siç ka çdo. Po dhe me ceftën Serbia ishte më përfituesja më e madhe. Do ta bëj pak preshim për këtë. Realisht kam përshtypjen që Shqipëria nga halli është duke e pranuar, po puna është që pse është kaq e gatshme ti në shtrohet presionin, sepse në koke vëndet tjera si Kosova, si Bosnia, ma dhe Malizi, që po i qëndrojnë ti presionin. Pa se presidenti që ka në vishë në Maltëzi, është ti në dosur. Historike, Kosovë, edhe në Bosnia, tjera, në ndalon ne që ta lejojmë Serbinë, ta marri ka i veresi e tregun tonë, dhe marri ka i qëllaj. Do paguaj ato reparacionet, pra do vendosim impozitat barabarta, pasa hajtë të bëjmë tregti. Kjo është historie. Shqipëria s'po e bën këtë.